me çështjen e UÇK-s për me dal te trusti, për me dal te këto zhvillimet e fundit në KEK, akuzat që i patë atë si opozitë, po du me dal me trajtu këtë çështjen e vizitës që pat ministri i drejtësisë Albrin Axhiu në Hagë, konkretisht nuk u prit nga zoti Veseli dhe zoti Thasja. Konsiderojnë se është arsyeshme një refuzim i tillë. Se ministra tha, më kështë të refuzishma, ti te ke fundit ka shku si ministre e Kosovës, jo si eksponente e PDK-s. E velivizën e ndosë. E para, për qenë korrekt, vetë ministra, me kërkes e saj për të vizituar edhe dhe të thashe dhe Veseli edhe pjestar tjerë, të që kështë që përmban për adresirë tonë, dhe duhet të kërkën të falje publike, për gjithë ato që i ka thamë për ta. Kërkët një falje, edhe të që ato i, që ka i kom thonë maherat, për Zotin Veseli e Zotin Thasi, kanë qenë për fushat edhe për vota, dhe nuk është mendimi jemi. Zonja Ziu tregoj për lidhjen e saj familjare, për gjyshën e saj të ndjerë, lidhjen me levizin ilegale, me tjetjen, me strejimin e Zotin Thasi atje. Ajë dhe dojmë e thonë që fjallë që kom thonë për Zotin Thasi edhe Zotin Veseli, nuk mendoj që janë qashtu, ata janë herojnë të Kosovës, janë themelus të ushtrisë lirëntore të Kosovës, që kanë marë armatim edhe janë pritur nga gjyshi jemë, por ato fjallë që kanë folë për ta, kanë qeve sa për me marë pushtetin. Edhe atëherë, do besoj që kështë të me oprit, edhe për e atyre... Po thoni sinë, që ose kërë me kërku falje, Albulin Axhiu, po konsiderant që... Për ndryshe vizita asoj atër konsiderot, jo e sinqert. Po, konsiderant që... Nuk mundesh me thot dikujna kriminell dhe po i po të qëtë Alimborg, si pjestore dhe luftarët liris. Nuk më dalojnë shumë, se nëse djekë e thot dikujt kriminell, po shkak votave, e sot tash po kërkën me e vizitu si vler e këti vendi, atërë cila ka qenë qasja jo të djetë dhe sëtë. Nëse djek e përdur për politik, këtë regodhe e kam bërë për politik. Zotja Ziu, më konsiderojnë që qovë që këshme distancu për ati me deklarata, këshme pilë zotë i thasë dhe zotë i seri? Para se të nisi për Hoga, e duhet të distancuaj nga qëndrimet e sajtë më hashme, nga fyre që i ka bënë daj zotë i thasë dhe Veseli, të kërkët në falje, edhe pas taj nisi për Hoga. Pa t'inglu si që pëdallë në mbronjët e Albrin Axhiu, nuk e di si dikush prej Levizit Mendosi, ose dikush prej...